Shbanja për hir së vërtetës është roli i cili mi hapi dyert edhe ndoshta shkak pasoj jam këtu e pranimit edhe falenderuse jam ndaj Ardi Islamit, i cili vetëm vendosit ma besoj këtë rol, kam qenë, jam dhe do të jem falenderuse ndaj Ardit, sepse ky rol mi hapi të gjitha dyert, duke pas që publiku i Kosovës e ka pëlqyer, e ka besuar, sa e besonin edhe mendonin që në të vërtet jam ai karakter, dhe me thënë që jam, jo se nuk jam, i kam ca doza Xhbanës, po nuk jam shumë shumë. Edhe, po, jam shumë falenderuese rolit Xhbanës, edhe mirënjohëse. E pa dyshim që të ka hapur edhe dyer tjera e përmendëm pak më herët. Ke filluar tani që jo vetëm filmat, po je me shfaqjet, je gjithmonë e zënë sa i përket pjesës të aktrimit. Po, sa i përket pjesës aktrimit, dhe me thënë që mas rolit Xhbanës, kam qenë fillimisht në Kosovë ato 3-4 vite që